Nga humbjet e shumta mësova të fitoj. Nga lotimi i shumtë m'u pikturua kjo buzëqeshje që kam. Njoh aq mirë dyshemenë sa që shoh vetë qiellin. Kam prekur aq herë fundin, sa që sa herë që bie, e di se nesër do ngrihem. Aq shumë habitem si është qenia njerëzore, sa që mësova të jem vetvetja. M'u desh të ndjeja vetminë për të mësuar që të rrija me veten dhe të mësoja që isha shoqëri e mirë. U përpoqa shumë herë t'i ndihmoja të tjerët, sa që mësova se duhej të më kërkonin ndihmë. U përpoqa gjithmonë që gjithçka të ishte e përsosur dhe kuptova se në të vërtetë çdo gjë është aq e papërsosur sa ç'duhet të jetë. Duke më përfshirë edhe mua. Bëj vetëm atë që duhet, në mënyrën ma të mirë që mundem, e të tjerët të bëjnë ç'të duan. Kam parë aq shumë qen duke vrapuar pa kuptim, sa që mësova të jem breshkë të vlerësoja rrugëtimin. Mësova se në këtë jetë asgjë nuk është e sigurt, vetëm vdekja. Prandaj e shijoj momentin dhe atë që kam. Mësova se askush nuk më përket dhe mësova që do të jenë me mua kohën që ata duan dhe duhet të jenë. Dhe kush me të vërtetë është i interesuar për mua, do të ma bëjë me dije në çdo çast. Dhe kundra kujtdo qoftë. Se shoqëria e vërtetë ekziston, por nuk është e lehtë ta gjesh. Se kush të do, do të ta dëshmojë gjithmonë pa pasur nevojë që ti t'ia kërkosh. Se të jesh besnik nuk është detyrim, por një kënaqësi e vërtetë, kur dashuria është zotëruesi yt. Kjo është të jetosh. Jeta është e bukur me ikjen dhe ardhjen e saj, me shijet dhe jo shijet. Mësova të jetoj dhe të shijoj çdo detaj. Mësova prej gabimeve, po nuk jetoj duke menduar për to, se gjithmonë, zakonisht, janë një kujtim i hidhur që të pengon për të vazhduar përpara. E po, ka gabime të pakorrigjueshme. Plagët e forta kurrë nuk fshihen nga zemra jote, por gjithmonë do të jetë dikush i gatshëm për t'i shëruar me ndihmën e Zotit.